para qira kamë si skuadra Tiranës tash. Qendër. E tani kur provoi goditje madje është Muzaka. Super gol. Super gol. Gjergj Muzaka. Gjergj me Tiranën fantastike goditje e tij. I falëndis që ma mbajti. Gol i jashtëzakonshëm i Muzakës. Shojmë në momentin. Goditje nga 30 metra, i trije jashtë, i falëndisëm portieri Abia. Në tre këndës në kërëndës ka përfunduar të. I ashtë zakonë që Muzaka e këtë goditje e përtet një paracitje fantastike e ti.